unë desha të desha kam një, kemi një problem. Po, po, ju dëgjoj. Problem jo, kështu po. Ju dëgjoj. Për këto rrugët, mm-hmm. për rrugë, për autobuzat e linjave. Në Korçë. Që janë ndërkombëtare. Mm-hmm. Në, po, e kuptova. Në Korçë dhe kudo. E kuptova. Mm-hmm. Ashtu. Nga Korça, deri në Selanik, është 20 euro. Mhm. Unë jam një që vete për mua, ja që se jam pa qef. Ta shi 20 euro që nga Korça deri në Selenik, kurse e uniset nga Dibra në Athinën 20 euro. Zëbet, këshu. Abuzogan, abuzogan shumë të pagua ju në 20 euro dhe 20 euro shumë ata të Korçës. 10 euro. Jo të Korçës, është e tërë linja do me thënë ka edhe Alba Trel, edhe Skënderbehu, edhe mm-hmm. metroja dhe tërë. Në kuptoj. Kur ka qenë 20 euro e 15 euro e...